Vetëm 3 muaj apo më shumë mbasi një vajzë e re nga Kenya, Joy Aoko, hidhet nga kati 7 apo i 8 i një ndërtese në Tiranë nga disa djemë të rinj që mendohet, sipas burimeve të pakonfirmuara, atje janë pjesëtar të familjeve me fuqi politike në vend. Policia e shtetit dhe prokuroria jo vetëm e kanë mbajtur ngjarjen absolutisht të mbuluar, por kanë bërë çështë mundur që gazetarët e Kronikës të mos mund t'i përgjigjen britmave të shqetësuara të mamas Joy Aokos, e cila vjen në Shqipëri për të punuar dhe gjendet në koma në spitalin e traumës. Për këtë do të flasim pak më vonë. Më duket absurde që nuk është folur deri tani. Ylli Manjani ka ardhur në studio. Ylli, mirëmbrëma. Dua të bëj një pyetje në raport me fuqinë e madhe të paturpsis institucionale. Një paturpsia institucionale e shtetit të paturpshëm, cili do shtet, që nga Louis the 14th, shteti Jamun, deri tek shtetet komuniste, ose ki shtetet me demokraci hibride, me drejtues narcizist, të thonë, unë marrë një veprim të një anshëm dhe ti skeç më bën. Mund t'ishte rasti i konfiskimit të ndërtimeve pa leje? Spari, unë besoj kam një mendim pak më të gjerë edhe pak më ndryshe në raport me këtë kulturën institucionale që thoni ju. Institucionet në Shqipëri janë të dobta sepse ne shqiptarët, shoqëria shqiptare është e dobët. Kjo është përgjigje. Nuk ka asnjë përgjigje tjetër. Pra jemi ne të tillë dhe ata na përfaqësojnë ashtu siç duam ne. Ata që janë në institucion, ata që marrin votën, ata që shkojnë në parlament, ata që janë ministra, ata që janë kryeministra, opozitarë, çfarë duash ti, ata që marrin një mandat politik, janë përfaqësuesit tan. Dhe ata na sillen ashtu si duam ne. Prandaj institucionet janë cop-cop. Pra ne shkurt muhabeti në një shoqëri ku mbizotron informaliteti, njerëzit e kanë qef informalitetit, ku miku është më rëndësishëm se sa ligji, është më mirë të kesh një mik, ose sa të kuptosh ligjin dhe të drejtën, sigurisht institucionet janë të dobta dhe prandaj mirë na bëjnë ato që na bëjnë. Tani vim tek çështja e konfiskimit. Ne këtu kemi folë gjëre gjatë për çështjen e ndërtimeve pa leje, të quajtura pa leje nga qeveria, por që e kalojnë filtrin e mos shëmbjes. Pra vërtet janë pa leje, por nuk shëmben. E kemi diskutuar këtë gjë se çfarë diskriminimi skandaloz krijon kjo histori, ndërmjet fjalave nën lizës, apo se më që u bë simbol, po po themi banorët e Pesmajt, apo të Unazës, apo të Shkozës, apo të Pularis, apo të kudo, apo të Kombinatit, të Durësit gjithashtu, ku të gjithë ankohen që u anë shëmbur banesat, e ndërtuara me mund dhe me djerës, për arsye se shteti do të bëjë kujtun që do të bëjë, në fakt do të bëjë ndërtime sa zë tjetër. Dhe nga ana tjetër, në mes të Tiranës, ka kurajo, dikush, apo disa njerës, që të ndërtojnë kate palejet të tëra, dhe shteti këta nuk i shëmbë. Këtë e kemi trajtuar. Tani vim tek një deklarat pak bombastike e Edi Ramës, e kryeministrit ton, i cili na përfaqëson ne, vazhdoj ta besoj këtë gjëun. Do të thënë ti thua i cili na e bën mirë që na përfaqëson ne. Këtë nuk kupton ti. Pa diskutim, përderisa gjysma e popullsisë voton atë mirë na bën, patjetër që po. Dhe çfarë thot? Çfarë thot zotëria? Thot një gjë që me thonë drejtën edhe Enver Hoxha nuk ka pas kuraj o të thot. E ka bërë, për nuk e ka thonë kur. Edi Rama del dhe thot që unë kam konfiskuar prona. Kam konfiskuar ndërtime pa leje, konfiskuar. Fjala konfiskim, sa për të sqaruar, është një term puro legal, ligjor. Dhe e përdorin vetëm gjykatat. Pra nëse dikujt i konfiskohet diçka, këtë duhet ta bëjë gjykata askush tjetër në botë, në një shoqëri demokratike, flas gjithmonë. Pse? Sepse konfiskim do të thotë t'ia marrësh pronën tjetrit, për shkak se ka bërë një dëm, ka bërë një krim, ka bërë një faj të rënd. Fajin, krimin, dëmin duhet ta vlerësojë gjykata në një proces me prova, me fakte, dhe jo kryeministri për kokër të qefit. Ky është një dallim shumë i madh. Shumë i madh. Mendon që është një lapsus i kryeministrit në shprehje? Nuk është lapsus, ai është një gjuhë populiste, sepse ai mendon që
Po ja marrin pronat këtyre kulakve, këtyre maskarinve, këtyre biznesmenve, etj. Pa 45-ën, kështu ka kush është bërë dhe partizanat e 45-s shu erdhën më. Kështu kanë ardhur, kështu kemi lexuar libra. Po ja marrin pronat kulakve, tua marrim qypat me flori pasanikve se do japim popullit, sigurisht që do japim popullit. Asaj se ja dha popullit. Dakor? Kjo është domethënë domethënë pranvendja politike e Edi Ramës dhe Enver Hoxhës. Por kjo është një anë e medaljes. Un po e marr të mirë qenë. Po e marr të mirë qenë që Edi Rama ka të drejtë të konfiskoj çfarë doj, se është mbreti i këtij vendi. E lëm të anën e demokracisë. Vim në tek logjika e ligjit. Ndërtimi pa leje është i tillë sepse një institucion shtetëror, bashkia, nuk ka patur kuraj të japi leje sepse dëmton një plan urban. Çfarë është plani urban? Plani urban është një copë letër ku shënohet se ku do ndërtohet çfarë dhe sa kate. Në hapësira publike nuk është vetëm toka, nuk është vetëm rruga, nuk është vetëm parku, po është dhe ajri, është dhe horizonti, është publike, është rajona. Mjafton ç'është kokën ti dhe ç'kosh diçka që tash zon pamja dikujt, sigurisht të është dëmtuar. Është një dëmtim ose ti kesh një shtëpi, ke blerë një shtëpi diku, ke parë dhe planin urban dhe ke thënë që këtu përpara nuk ndërtohet. Që un po e blej shtëpinë se jam i sigurt. Kret papritur të shikon që ndërtohet aty. Tani prona ime dëmtohet. Si dëmtohet? Duke dëmtuar pasurinë publike, planin urban. Pra, ata që ndërtojnë jashtë planit urban janë pa leje. Patjetër që janë pa leje. Zakonisht janë pa leje, por janë edhe me leje brenda planit urban, po s'dua ta komplikoj situatën. Po e marr kështu siç është. Pra, ata që kanë ndërtuar pa leje, do të thotë që kanë dëmtuar pronën publike. Dhe në të tilla raste përgjigjja e shtetit është vetëm një. Shëmbën. Të plot. Shëmbën. Të plot. Minimalisht pjesa pa leje, shëmbet. S'ka përgjigje tjetër ligjore. Nuk e bën të ligjshme, pra ai që ka bërë pa ligjshme. Pse ti i shkon visto shëmbjes dhe jo konfiskimit nga shteti dhe përdorimit për të mirën publike, do thotë kryeministri. Po pra, sepse konfiskimi, përsëris, është mas penale. Është njësoj sikur shteti konfiskon drogën trafikantëve të drogës. Mas penale? Jo, një minutë. Konfiskimi është njësoj si droga. I kapet dikujt drogë, to kilo, tonelata të drogës, shteti i merr, i konfiskon me qëllim për t'i azgjësuar. Sepse po të nisemi nga e mira publike, ajo droga bën 100 milionë euro. Tash çka ti themi shtetit, ne merra, sekuestroje, konfiskoje dhe shitën treg? Kush normale? E njëta gjë është dhe me ndërtimin pa leje. Nëse ai pronari privat e ka pa leje, duke ja marrë shteti, nuk bëhet me leje ajo, është prapë pa leje. Çfarë mund ti, dhe kjo është thelbi i gjës. Çfarë mund ti shkaktoj psiqikës dhe vetëdijes kombëtare ky operacion i konfiskimit? Njerëzit e zakonshëm, të cilët nuk kanë bërë shpira, nuk kanë bërë më shumë se ç'duhet, janë relativisht jo vetëm të pandjeshëm në raport me konfiskimin e atyre qelpsirave, thon ata, që kanë dhe lekë dhe i fitojnë lajnë dhe para, bëjnë dhe maskaralliqe, t'ja konfiskojnë, mund të thonë për shumë. Ashtu është, por, kështu është thënë edhe në 45-ën. Edhe nga 45-a deri në 90-ën kështu është. Ti do thua që nuk kemi mësuar fare nga 45-a. Kështu, po, kështu është thënë gjithmonë, më merreni qenit, merreni maskarajt, vriteni qenin, e kupton, hajde ta varim litar, varini nga gjuha, kështu prallash, e kështu historia është makabër nga fjalori popullor, i drejtësisë popullore kemi dëgjuar 45 vitet e Enverit dhe tashmë edhe së paku 5 vitet e fundit të Edvinit po. Por fundi kush është? Fundi është që populli varfrohet, shoqëria varfrohet, shkatërrohet çdo gjë dhe vim edhe herë tek historia e 90-s. Sa ta fillojmë nga fillimi, marrim armët, po nuk pra çka kemi bër, ku shkuam, hiç gjë kundi. Dhe kjo është gjithë historia e kësaj pune. Prandaj gjërat janë të ndara. Gjykata bën punën e vet, qeveria të bëjë vetën. Në rastin konkret unë përsëris, kushdo që ndërton vetë një tullë të vetme, pa leje, në një hapësirë urbane, kjo tullë në qoftë se është edhe një bashkësi tullash në formën e një banese, ka vetëm një status legal, shëmbet dhe trajtohet si mbetje. Trajtohet si mbetje, është një lloj sikur ke lënë plerat mes rrugës. Dikush duhet i heqë ato plera. Njësoj është edhe kur vën një sasi kapësh. Yllë, fundit në raport me këtë temë, mund të ndërhyj dikush ata që janë, që kanë bërë ato katet pa leje, por që konfiskimi qën ka bërë për arsye të nëndeshme, të qëllimshme, etj. Siç thuhet, ata mund të ndikojnë nga pikpamja e gjykatave që ky konfiskim të mos bëhet? Atëherë, nëse ky vend ka gjykim dhe gjykatë kushtetuese, këtë pislëk, këtë poshtërsi, këtë hapësirë, këtë trajtim antidemokratik, është antidemokratik, kjo ka shkel çdo kushtetutë duhet ta rrëzojë. Nëse ka, nëse s'ka, do ta mbajmë.
Flasim pak për një element tjetër antidemokratik i cili është gjykuar kohët e fundit, për fat të keq po nga gjysma pro me gjysmën kundër në Shqipëri, që është porti i Durrësit. Un kam folur me specialist ekonomist dhe ata kanë thënë që kryeministri do të duhet kishte bërë një plan fizibiliteti, që do të thotë të gjykoj të gjitha mundësit se çfarë mund të ndodhë, të mira apo të këqija, apo të mesme apo inerte në raport me këtë vendim të madh që ti azgjeson portin ndërkombëtar, europian, e çon në një vend tjetër dhe këtu bën një marina të tipit të Dubajit etj. Po e çon, se unë nuk e di ku e çon. Pyetja themelore, porti i Durrësit është pra, jo fizibilitet, jo transparencë. Ka dhe një lloj kokfortësie për ta bërë këtë me fuqinë e kartonave. Ajo që më mundon në këtë rast është pa aftësia, pa mundësia që kanë shqiptarët për të mos ndërhyrë në një vendim i tillë i cili mund të jetë jashtëzakonisht i dëmshëm. Ktu është së pari njëherë kjo është një çështje vizioni. Pra vizioni i Zotit Edi Rama është që më së pari ne duhet ndërtojmë pallate, sa më shumë pallate, hapësira të gjelbërta, pavarësisht se ku punojnë njerëzit për t'i blerë ato pallate, kanë punë apo s'kan punë. Ky është rasti i portit Durrësit. Pra e mbyllim një port i cili mban ekonominë në këmbë. Është port ndërkombëtar që jo vetëm ta ndërtosh, po edhe ta regjistrosh si ndërkombëtar, të del shpirti. Pra ne e mbyllim. Vizioni Edi Ramës është mbylli, veri dryri, na aq nëse këtu do bëjmë gjë të bukur. Unë nuk jam kundër të bukurës. Patjetër që po, ai port tashmë është, siç është zhvilluar Durrësi, nuk e ka vendin aty. Porti i mallrave, nuk e ka vendin aty. Jemi realist. Mirë do ishte të kishte pallate të bukura, lulishte gjelbëruar siç janë aty. Kjo historia, historia e perceptimit se një port nuk e ka vendin aty, kjo na bën, nëse krahasojmë me gjithë ato vende ku kemi shkuar më këto 30 vjet, Bari e ka aty. Jo në qendrën e qytetit, po themi. Dhe kjo është, unë nuk kam kundër estetikës. Se estetika, që në sekundën që bëhen fioritura të ndërmjetme. Po estetika, sepse Edi Rama përpiqet ta shuaj këtë gjë me estetikën. Jam dakord unë, estetikisht ajo është projekti që kanë parashikuar ata shumë i bukur. Patjetër që po. Por këtu kemi dy pyetje themelore. E para, ku do bëhet porti i ri? Një, sa kushton porti i ri, se bën, si pas gjitha analizave, del që sasia lekve që do bëhet, do harxohet për të bërë konvikte, se konvikte, në palate, dur si ka palate, për bëjmë sa tjera, apo jo, duhen, për të njëtat para, duhet për të bëhë portin e ri. Ku do të bëjmë të portin e ri? Transferimi është i përkohshëm në Porto Romano dhe atje është shumë i vështirë, sepse deti është shumë i cekët. Dhe nuk janë investimet që kemi në portin aktual të Durrësit, që janë vinçat, janë kalatat, është thellësia e detit e kështu me radhë. Të gjitha këto nuk merren parasysh, shumë zonë e zero. Pra ne e mbyllim portin, efektivisht e mbyllim portin për të bërë konvikte. Kjo është çështja e vizionit. Tani vim tek çështja si do ta ndërtojmë. Si do ta ndërtojmë? Ka disa pikpyetje të mëdha. Me çfarë lekësh? Kompania që e ka fituar këtë të drejtë, që nuk e ka fituar, po ja kanë dhënë, nuk ka lekë për ta bërë. Qartësisht nuk ka lek, nuk depoziton askun lek që do ta bëj. Me sa duket do ta bëj me lek të klientëve. Apo jo. Hap grop dhe shit ngrop. Me shpresë që do mlidhet në lek për të ndërtuar në kat. Kjo është pak a shumë si historie. Dhe kjo në vetvete është e shëmtuar seriozisht. Por ka disa pyetje ligjore këtu sa dush pastaj, si e mori statusin investitorit e strategjik kështu me radhë. Vazhdojmë me te. Kjo kompani e dyta, kjo kompani hyn në partneritet me shtetin. Shteti shqiptar bëhet dhe ndërtues. Kret papritur, dhe i fal kompanis gjithë hapsirën e portit, token. Token ja e pa lek. Pra kompania, token pa lek, lek s'ka, token e merë pa lek, dhe vazhdojmë të e treta, dhe mbi të gjitha nuk pas ka detyrim të paguaj taksën infrastrukturë. Pse nuk ndikon infrastrukturë kjo? Pse s'duhet të paguaj taksën? Pse një ndërtues në Tiranë duhet të paguaj taksën në infrastrukturës 8% me çmimin e shitjes, që ngrop, që pa hap gropin, vile, dhe ai porti Durrësit nuk u dash ka ta paguante. Pse edhe ai ndikon infrastrukturë, duhet ta paguaj taksën. Ç'është ky diskriminim? Pra, domethënë, vizioni zero, ndërtimi përfaqet zez. Çfarë po bën? Se këtë s'e kuptojmë tani. Kjo është i lëm gjitha këto historierat e ai po ti e kapedani, ku është? Kapedani dhe shkuar kapedani, po ç'po bën? Okej. Okay. Kjo është tema. Mund të përmbahet ky yrysh? Në qoftë se ka reagim popullor, patjetër që përmbahet. Pa tjetër që po, më kroatat e përzung të më. Kroatat e hollën det, më. Do të bënd të tjetër që në kroatësi, më. E hollën det atë, hajde, qëroj, thënë. Pa tjetër që po, më. Okej, ndoshta ka ardhur momenti që dhe ne të bëjmë të njëjtën gjë ylli.
Ndoshta. Faleminderit. Kënaqësi. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Radhën tjetër do të flasim tema një dy tema që i kam shqetësim, të cilat janë provokative dhe kanë të bëjnë me mënyrën se si përshtatet njeriu shqiptar në situatën kur ai nuk është në gjendje të marrë informacionin e duhur dhe jeton midis pandehmave propagandistike. Të falenderoj shumë Ylli. Dashur televizikues, mbas pak minutash ne do të flasim me Jamie Weissman, i cili erdhi në Shqipëri bashkë me Frutura Kusarin, Gutierrez, listë e madhe njerëzish takuan kryeministrin të shqetësuar për nivelin e medias në Shqipëri dhe mbetën të tronditur nga trajtimi që kryeministri shqiptar i bëri atyre në zyrën e tij. Po përpara, dëshiroj që t'ju tregoj në ekranin e madh një vajzë të re e cila quhet Joy Aoko. Ja kjo është. Kjo bukuroshe quhet Joy Aoko, është nga Kenya. Ka ardhur në Shqipëri me një kontratë rregullt pune nga një kompani e cila aktualisht nuk njihet në Shqipëri në media apo në institucionet legjislatuese, cila është kompania. Pastaj ka punuar punën që ka mundur apo që ka dashur apo që ka vendosur vetë. Nuk e paragjykojmë. Në një nga situatat e marrëdhënieve me disa njerëz në Shqipëri ka përfunduar e përdhunuar, e rrahur dhe e hedhur nga kati i shtatës e i tetë dhe aktualisht është në një situatë koma në spitalin e traumës. Ngjarja u bë e njohur mbas 2 muaj e ca ndoshta 3 vetëm kur e jema bërtiti nga tmerri i asaj që kishte ndodhur vajzës së saj. Policia e shtetit dhe prokuroria e vendit dallushëm nuk kanë qenë të interesuara për ta bërë këtë ngjarje të njohur publikisht. Pyetja është pse? Unë do të lidhem tani me një ish drejtues policie, zotin Arben Hajdarmataj, ja ku është. Zoti Hajdarmataj, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Përshëndetje, faleminderit. Dua ta filloj direkt me këtë ngjarje, e cila për hir të vërtetës, mua më ka bërë jashtëzakonisht përshtypje kolegëve të mi gjithashtu, po është folur për këtë dhe publikisht, vetëm vonë. Ndërsa prokuroria mendohet që ka filluar një hetim për disa njerëz, por që akoma nuk ka dhënë asnjë pistë dhe nuk duket që ka të jetë e shqetësuar. Ndërkohë policia e shtetit nuk ka mundur të jetë bashkëpunuese për ta bërë këtë ngjarje të njohur publikisht. Pyetja në këtë rast është ju bën përshtypje që një ngjarje kaq spektakolare, kaq e zezë e kronikës së zezë për 3 muaj inkapsulohet, mbyllet në një vend si Shqipëria. Të them të drejtën, kjo nuk është hera parë që policia e shtetit mundohet që të fshehë ngjarjet dhe fatkeqësisht ky është një trend që po vazhdon prapë në policinë e shtetit, sepse në fund-fundit është detyruar dhe me ligj që të bëj transparencë për aq më tepër për ngjarje të tilla siç i ka ndodhur zonjushës, e cila realisht është një ngjarje tronditëse dhe nuk mund të shmonget për mos të njohur opinioni publik. Më falë, t'ju bëj një pyetje, ju keni punuar në polici. Në qoftë se një ngjarje ndodh në gusht dhe merret vesh në atë vendin ku ka ndodhur kjo ngjarje, merret vesh në shtator apo në tetor, ose në nëntor. Konsiderohet kjo një konsiderohet të ketë ndodhur një proces i inkapsulimit të ngjarjes për të mos u bërë publik? Natyrisht që ajo ka ndodhur siç thoni ju, por unë siç thash ne jemi mësuar fatkeqësisht me shumë rastet nga policia e shtetit që mundohen që të mshefin ngjarje, aq më tepër ngjarjet sensitive. Mos themi dhe më keq, kemi dhe raste kur policia mundohet që të manipuloj provat. Kjo është dhe pjesa më e keqe do të thotë. Dhe ne kemi parë qytetarët e kanë parë gjithë opinioni publik edhe ngjarjet e ndjerit trasha që kishim një tendencë manipulimi me përdorimin ose me hudhën e një arme tipit pistolet në vend ngjarje. Po kështu dhe për këtë rast unë mendoj që fatkesisht ka qenë një periudhë ndoshta që policia e shtetit ka pas të njëjtin trend për të mos deklaruar ngjarjet. Sepse nuk bëhet fjalë këtu për një ngjarje, po them unë, ku diun, një ngjarje ndoshta, si të them, një konflikt i çastit, ku diun, një konflikt banal për një
shtyrje gardhe, mashtyve gardhe, mashtyve gardhe. Kjo është një gjarje që ka ose është shumë sensitive për sa i përket opinionit publik. Që ka e bëj me një shtetë astuaj, duke filluar pastaj edhe procedurën si ka hyrë kjo shtetë as e huaj në Shqipëri, çfarë kontratë pune ka me një kompani, çfarë kontratë banimi, ka marrje qendrimis, ka marrje qendrimi, pra është një gjarje që po të ishe deshifruar, si shtoni ju, mendoj që do kështë nxjerë shumë e shumë problematik përsa i përket që nga fillimi ose që nga ndoshta dhe nga Ministria Jashtme që ka futë, që ka prodhuar dokumentacion ose vizat ose ku diun se çfarë. Zotja Darmajta, si mund të bëhet presion institucioneve të policisë së shtetit dhe prokurorisë? Si mund t'i bëhet një presion, si mund t'jetë një presion i suksesshëm për që ata të dalin me një deklarat dhe të jenë të detyruar të thonë se deri ku shkon hetimi i tyre nëse ka një hetim, si më thënë, duket sikur jetojmë në situatën kur jemi totalisht, absolutisht pafuqishëm për të mësuar se çfarë ndodh nga pikpamja procedurale apo protokolare në raport me trajtimin e një ngjarjes si kjo. Tani, të kuptohemi drejt, ne kemi dy momente për mendimin tim. Është momenti parë që policia e shtetit është drejt për drejt në veprimin për sa i përket kësaj ngjarje, pra është ka shkuar në vendin e ngjarjes, ka marrë gjitha provat dhe e cila du ta bëj publike edhe në komunikatat e saj se çfarë ka ndodhur. Dhe pastaj është prokuroria që mendoj që në këto moment që ne po flasim, jemi tek pjesa e prokurorisë e cila pastaj vazhdon hetimin. Por, gabimi që unë mendoj që është momentet e para, që në momentin që ka ndodhë kjo situatë, opinioni publik për mendimin tim du t'ishe informuar. Por, fatkesisht nuk është informuar. Tani, në aspektin teknik ose sistem procedural, policia i ka lënë duart, thotë tashi unë nuk kam dieni në kuptimin se si shkon hetimi, sepse hetimi e drejtoi prokuroria. Është një çështje. Pastaj vjen situata tek pingpongu pastaj. Por problemi është që deri tek pingpongu si policia do të duhet të kishte ndërhyrë në ndonjë formë a mënyrë zoti Veliu për shembull, i cili gjithmonë përmendet në raste po ta shohësh me vëmendje zoti Veliu përmendet gjithmonë në raste kur fshihet diçka, rrotullohet diçka, rregullohet diçka, ka një lidhje të drejtë për drejtë në të folurën publike. Do të duhet të kishte ndikuar në këtë rast ai? Dëgjoj, nga ana procedurale thash, kuptohemi drejt, do të thotë, një ngjarje që ka ndodhur, që për mendimin tim është shumë e rëndë, policia e shtetit ka arritur që ta mshefë këtë ngjarje. Pavarësisht dokumentave që janë prodhuar, do të thotë, ana procedurale, si është referuar çështja në prokurori, si janë kryer veprimet hetimore, si janë kryer veprimet në ngjarje, këto në aspektin procedural teknik, unë mendoj që i kanë bë. Nuk më gjykoj nëse i kanë bë mirë apo keq, sepse nuk jam pjesë e hetimit dhe s'kam se si ta di, por qartë. Unë mendoj që ato veprime i kanë bërë, por këtu është e gjithë problematika është tek fryma që ka në policinë e shtetit që mendoj që të ndrojë, mendoj dhe shpresoj që ngjarjet e tilla që kanë sensibilitet ose janë sensitive për publikun të arrinë të mshefen nga policia, që në fundit është detyra parësore e policisë shtetit që të komunikojë dhe të jetë transparent me publikun. Shikoj, ju jeni punonjës keni qenë drejtuesi i policisë shtetit. Ju personalisht keni ndonjë informacion, nuk dua ta ndani me ne në publik, por ju vetë keni ndonjë informacion ose keni ndonjë pandehmë, ndonjë ide çfarë mund të ketë ndodhur? Me po me jo. Unë nuk kam të thot informacion. Okay. Më lejoni të kaloj në një pikë të dytë, zoti Hajdar Mataj. Për para disa kohe, ka ndodhë një ngjarje relativisht interesante. Policia spanjole ka qenë pjestare, ka qenë prezente bashkë me policinë e shtetit në një ngjarje, në një raid që u bë tek call centerat, por për të cilat, për hir të vërtetës, nuk u tha ndonjë gjë përpara, nuk u tha ndonjë gjë e rëndësishme gjatë, dhe jo domosdoshmërisht janë dhënë informacione për atë që do të duhet kishte ndodhur më pas. Si më thënë, në çfarë situate jemi aktualisht për sa i përket
sensi të protagonizmit të policive të tjera bashkëpunuese ose jo në këtë vend. Jo, zoti Krasa, do të jemi saq është mundur që të jemi të drejtë në komunikimin me qytetarët. Gjithmonë operacionet që janë bërë me partnerët e huaj, siç thoni edhe ju me policinë e Hollandës, pavarësisht për çfarë arsye, sepse unë personalisht kam 1001 vretje për sa i përket call centrave dhe ne publiku i gjerosh do të thotë çabohet gjithë rënia shqiptare punon këto call centra, do të thotë çabohet qyshe tek, kjo është një pjesë tjetër që duhet të deshifrohet, por në rastet kur policitë partnere kanë marrë pjesë vetë në drejtimin e operacionit, ose s'kanë dhënë shumë informacion për policinë shqiptare, në përgjithësi operacionet kanë qenë të suksesshme. Kemi edhe rastin e Xhibrakës, që është tipik rasti i drogës Xhibrakës, kur mori pjesë në operacion policia gjermane, pavarësisht se edhe aty kishte pjesë të dekonspirimit, por gjithsesi mund quhet operacion i suksesshëm. Dhe në këtë pjesë, ndoshta informacioni procedurial ose informacioni që ka të bëjë me problemet e hetimit mund mos jetë prezent për publikun, pa ama veprimet konkrete që ndodhe kjo, u ndalua, u arrestua, u shoqërua, janë veprime që ose si tush t'i bëhet të opinionit publik e ditur se për çfarë shërben ky call center ishte realisht për objektin e punës që ka, për të njoftuar klientët, apo kishe qëllime për vjedhje dhe zhvatje të po themi të pjesës kryesisht të pensionistave të shteteve të bashkimit evropian. Ajo është një pandehm që neve e kemi, nuk e themi, po e kemi të tërë në raport me, po duket brenda natyrës dyshimtare që kanë njerëzit në përgjithësi, po dhe bëmave që kanë bërë institucionet kësaj natyre gjatë gjithë historisë të tyre, të paktën të 20 vjetëve të fundit. Aspekti se pastaj pse këto call centra nuk janë hetuar ose në kuptimin nuk janë kanë qenë vëmendje të policisë shtetit, pastaj unë kam të drejtën që të hedh dyshimet e mia në raport me pronarët dhe punojësit e policisë, pronarët e këtyre call centrave dhe punojësit e policisë, të cilët kanë pas për detyrë që të mbikëqyrin këtë. Por gjithsesi prap unë jam tek ajo pjesë që gjithmonë kemi kritikuar transparencën që policia e shtetit ka për sa i përket publikut shqiptar që duhet të informohet. Duhet të jetë bashkëpunuese, nuk ke pse i fshehesh në fund fundit janë shërbim qytetarëve dhe nuk ke arsye që ti të fshehesh asnjë ngjarje. Në fund fundit ti duhet të jesh transparent, të jesh real dhe aq më keq kur kemi edhe raste të manipulimit që bëhet pjesë policia, kjo është te skandaloze për mendimin tim. Zoti Hajdermata, ju falenderoj me gjithë zemrën që ishit pjesë në program, faleminderit shumë. Ish drejtues policie, zoti Arben Hajdermataj. Ngjarja të gjithë kolegët e Kronikës së Zezë janë të ndjeshëm në raport që ka ndodhur me një vajzë që vjen nga një vend tjetër dhe që ka një fund tragjik për shkak të kafshëris së kontakteve të saj me këtë vënd të cilët janë mbi ligjin, me lidhje të forta me politikën, dhe ja dalin gjithmonë që të bëjnë atë që duan. Një shtet i cili lëpin atë që është i fuqishëm dhe godet atë që është i pafuqishëm. Është rasti më tipik i një shteti buracak dhe të neveritshëm. Mirë, ne do të bëjmë një turnire të shkurtër publicitare, sepse pasaj do të flasim me Jamie Weissman, i cili është i institutit ndërkombëtar të shtypit. Kanë ardhur në Shqipëri, kanë takuar kryeministrin Rama dhe janë shokuar me sjelljen e tij. Në kazanin e qeverisë, kryeministri i ka bërë çeço duke i bullizuar, tallur, kërkuar llogari dhe trajtuar siç trajton në fakt gazetarët që i qëndrojnë nëpër studiot ku është i pranishëm. Ne do të flasim mbas shumë pak, mos u largoni nga ne.
Mirë se u rikthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, sot në pjesën e intervistës madhe, do të flas me një kolege e cila është shumë e lidhur gazetare kulturës me vendosmëri, për vendosmërinë do duhet ta pyes. Bën radio, ka publikuar, është shkrimtare, njoh se shumë e mirë letërsisë. Mbas pak minutash, por ndërkohë, përpara pak ditësh, kryeministrin Rama e kanë vizituar një grupimi i rëndësishëm i partnerëve të platformës së Këshillit të Evropës për sigurinë e gazetarëve, kanë qenë Roberta Taveri nga artikulli 19, Flutura Kusari nga Qendra Evropiane për Lirinë e Shtypit dhe të Medias, Jamie Weissman i Institutit Ndërkombëtar të Shtypit, Ricardo Gutierrez i Federatës Evropiane të Gazetarëve, Attila Mong i Komitetit për Mbrojtjen e Gazetarëve, Pavol Salaj, Reporterët pa Kufi dhe Ratka Beçeva, Bashkimi i Transmetuesve Europian. Do të lidhem fillimisht me Flutura Kusarin. Ja ku është Flutura, përshëndetje, mirë se erdhën në program, Flutur. Përshëndetje, mirë mbrëma. Nuk mund të them që më erdhi keq ajo që ndodhi me kryeministrin Rama. Jam i lumtur sepse më në fund të shkuptuar se çfarë mund të ndodhë në qofë se e gazetar dhe flet me njerës të pushtetshëm të cilët janë ashtu si janë. Por, duhet të di, si unë djetë ju, kur e kuptuat që posileshit rotull e rotull, dhe më keq ndoshta, dhe apati aty për aty një vetë dje, se ndërko ju ishit pjesë një kazani? Kjo është takimi i dytë, në fakt, me Zotin Rama, shumica e delegacionit, ose të njëjtit përfaqësues, ose përfaqësues të njëjtave organizatave, jemi takuar edhe me herët me kryeministrin Rama para 3 viteve dhe takimi ishte pak a shumë i njëjtë. Ju e njihni kryeministrin e juaj, e njihni se si i pre delegacionet dhe si shprehet, por neve nuk ishte ndonjë rrefasi. Me thëmë të drejtën, nuk e njohim. A mund na iluminosh, të lutem? Si u sol kryeministri? Shqeqoj, për mu ma shumë më rëndësi është përmbajtja e takimit, se sa që është me të ndrejtën teatraliteti. Sepse na nuk kemi nuk kemi ardhur në Shqipëri dhe nuk shkojmë në vende të ndryshme të Evropës për të vlerësuar sjelljet e kryeministrave. Ne shkojmë për të vlerësuar faktet dhe faktet janë jashtëzakonisht shqetësuese. Ajo që farë gjetëm na është nuk ka, jo vetëm që nuk ka progres, po ka përketësim të vazhdueshëm të lirisë së medjave. Dhe kjo është serioze, nuk lën hapësirë në fakt në çfarë do takimi, qoftë me kryeministrin ose me të tjerët, me Omar, me sjellje individuale, po kërkon masa urgjente. Flutura, ja tha ju kryeministrit të Shqipërisë këtë vlerësim? Unë e fillova në pak takimin, me qenë se u thëshja delegacionin, duke i thënë që mungesa e pluralizmit në Shqipëri, dhe ju referova një raporti të një institucioni kredibil në Firenze, e liston Shqipërinë vetëm një hap, një pozitë për para Turqisë sa i përket mungesës e pluralizmit. Me këtë e fillova takimin dhe ato të dhëna janë të mbështetura në faktë, janë jashtëzakonisht shqetësuese. I tham kryeministrit, normalisht në disa aspekte u pajtuam, disa nuk u pajtuam, po ai faktet i ka. Pushtetin e ka që të përmirësoj situatën, i mbetet atij të vendosë se çfarë do të bëj. Kemi nevojë për pak më shumë, nuk mund ta kalosh përgjigjen kaq diplomatikisht, madam. Kemi nevojë të dimë më shumë. Shiko, e di pse e bëj këtë. Një pjesë e njerëzve në Shqipëri mendojnë që gazetarët janë njerëz të poshtër, janë tendencioz, ata për interesa personale nuk e simpatizojnë kryeministrin dhe majorancën e vet. Një pjesë njerëzish mendojnë që kryeministri ka bërë gjëra shumë të mira, sidomos është një dashnor i madh i botës mediatike dhe i vet gazetarëve. Ai vet thotë që të gjithë televizionet janë kundër qeverisë. Pra në këtë rast nuk ka vend për të bërë diplomatin. Domethënë ju i thatë atij situata është qetësuese, çfarë ju tha ai? Retorika toksike, e cila përdoret nga kryeministri juaj dhe nga ata që bashkëpunojnë me të direkt ose indirekt, kundër gazetarëve dhe medjave dhe secilit aktivist e personit të pavarur në Shqipëri, tashmë është lajm që e din e tërë Europa. Të gjithë mekanizmat që bëjnë monitorimin e lirisë medjave, e kanë dokumentuar në shumë e shumë raste se çfarë gjuhe përdor kryeministri. Ndoshta, brenda në Shqipëri,
edhe i shitet, si që ndodhë me shumë lider botëror. Ndërkëmtarisht, kjo tashmë është bërë qartë, dhe ne ja përsëritëm kryeministrit. Normalisht që ju po insistoni që unë t'jap detaje, sidomos e përket aspektit emocional, po do të refuzoj, për shkak se nëse ju më detyroni mua të diskutoj aspekte emocionale, teatrale e tjera të takimit, atër vëmendja nuk është më tek faktet. Dhe unë insistoj që vëmendja të jetë tek faktet, që 7 organizatat më të mdoja në Europë kanë ardhë në Shqipëri për herën e dytë brenda 3 viteve që nuk ndodhë në shtetet tjera, për shkak të përketësimit të vazhdueshëm të medjave. Dhe ne ja tham këtë kryeministrit. Tash, nëse aje pranën apo jo, kjo do dihet shumë shpejt, sepse janë kërkuar veprime specifike nga ana e kryeministrit. Raporti jo i shëndetshëm në mes të qeverisë, edhe opozitës dhe politikanëve tjerë, me pronarët e medjave, është shkatrus për lirinë e medjas. Dhe ai e ka ditur, por ja tham edhe neve. Fakti që institucionit janë hermetikisht të mbyllura në Shqipëri, është problemi madhor, ja tham, dhe ai e din këtë. Fakti që Agjencia për Media dhe Informim u shqit se kënë se do të ritransparencin, ka pas efekt të kundër. Të gjitha informacionet janë centralizuar në agjensi dhe tash është e pamundur për një gazetar që shkon edhe dëshiron të abëj qoftë dhe një historie suksese me një mësus, me një doktor, është e pamundur në Shqipëri. Është e pamundur me marri dokument, qasin dokumente publike. Nëse para 3 viteve, Komisioneri për të dhëna, dhe, për të dhëna personale dhe informim ka qenë efektiv, ka vendosur në favor të medjave, një gjë tillë ka ndryshuar. Rastet nuk janë duke u vendosur në mënyrë efektive si që ka qenë ma herët. Dhe këta na ja thamë. Edhe e di, unë e bashkëpunoj me gazetar, edhe e di që prej takimeve ju kërkoni nuanca, po ju kisha lutë që mos më fokusu të toni i takimit i cili ka variuar gjatë takimit, sepse nuk është, ndoshta ajo është edhe qëllimi i të tjerëve, por jo joni. Faktet janë shumë kokforta dhe janë para kryeministrit dhe kërkojmë aksion edhe kërkojmë veprim urgjent. Nuk mund të thotë as kryeministri ju, as një kryeministër nuk kanë fuqi, sepse e kanë gjithë pushtetit, është çështje e vullnetit politik. Ne i ofruam ndihmën tonë, i dham ne jemi këtu, e gjithë ekspertizën që e kemi, do ta vendosim në dispozicion tyje. Mirë po, hapi parë duhet të vi nga kryeministri dhe ai duhet të sigurohet që e ka mbështetjen e gazetarëve në Shqipëri. Nuk mund të bëj asgjë, absolutisht asgjë. Vajza ime, përndryshe, filloj të qaj, nuk të kërkoj ndjes, ai nuk mund të bëj absolutisht asgjë në qoftë se gazetarët në Shqipëri nuk e mbështesin. Me siguri, vajza e vogël e di se si kanë qenë tonet ati takimi, prandaj që janë flutura. Faleminderit që e do Shqipërinë, edhe për trimërinë të falenderoj shumë. Edhe për saktësinë të falenderoj shumë. Flutura Kusari bashkë me një personazh shumë të famshëm që sapo hyri në momentin e fundit të intervistës. Mirë, dua të qëndroj pak këtu, dhe jo, është e vërtet. Absolutisht nuk na intereson toni i edhe teatraliteti bisedës. Absolutisht. Absolutisht fare, zero. Na intereson fakti. Për para 10 vjetësh kemi thënë që kryeministri ishte i pa drejt kur ndau frekuencat dhe i dha një stacioni privat atë që duhet t'ia jepte shtetit. Neglizhenca dhe antipatia që ai ka patur ndaj televizionit publik shqiptar. Fakti që aty ka vendosur një ish drejtor të një stacioni privat të cilin e ka trajtuar shumë mirë pse dhe e ka vënë atje për gjoja të bëjë reformën dhe që nuk ka ndodhur asnjë gjë. Pastaj sjellja nëpër studio televizive, sjellja nëpër shtëpira e nëpër restorante është krejtësisht e parëndësishme. E parëndësishme për fatet e vendit. Mund të jetë e rëndësishme për të përcaktuar dimensionin psiqik të një njeriu apo të disa njerëzve, por jo për të do të duhet të shkohet tek faktet dhe tek faktet ne duam të shkojmë tani. Kështu që un jam në lidhje të drejtë për drejtë me Jamie Weissman të Institutit Ndërkombëtar të Shtypit, ja ku është Jamie. Thank you very much for Jamie, coming on. Jamie, faleminderit shumë që jeni në linjë. Great, thanks to be here. So you were in Albania. Ndodhem këtu. Ju ishit në Shqipëri. Flutura Kusari. Po la me Flutura Kusarin dhe ajo më tregoi se nuk kemi pse diskutojmë tonin e bisedës apo teatralitetin, por duhet të flasim për faktet. I need you to kind of
Është e nevojshme që ju të më tregoni se si ishte biseda mes jush, shtatë organizatave dhe shoqatave shumë të rëndësishme në mbrojtje të gazetarëve dhe të medias së lirë dhe kryeministrit shqiptar. Po e bëj këtë pyetje, sepse në këtë vend, gjysma e popullsisë mendon ende se kryeministri i tyre është një person elegant dhe i ndershëm që mbështet median e lirë. Çfarë ndodhi? Së pari, ne zhvillojmë këto misione shpesh në disa vende, dhe jo gjithmonë kryeministri bie dakord që të na takojë. Ne e mirëpresim faktin që ai pranoi që të diskutonte këtë çështje. Ishte një takim mjaft i nder, kishte mosmarrveshje, kishte diskutime, edhe konstruktive dhe jo konstruktive. Kryeministri kundërshtoi fuqishëm disa prej prezantimeve dhe vlerësimeve që bëri misioni për sigurinë e gazetarëve, për aksesin e informacion dhe ndaj indeksit të reporterëve pa kufi që e rankon Shqipërinë në nivelet më të ulta në rajon dhe në Evropë. Pati shumë konflikte mosmarrveshje për raportet e organizatave për lirinë e shtypit edhe për autoritetet e lirisë të bashkimit evropian. Ishte një takim i nderë, nuk dua të gënjej. Mendoni se unë përkombët apo bullizuat për kryeministrit? Më vjen keq që ju tregojmë kaq i hapur në pyetjen time. Nuk do të besoj se bullizëm do të ishte fjala e duhur, por them se kishte armiqësi. Këto takime, megjithatë, janë gjithnjë të tensionuar. Por them se kishte një klim agresive në takim. Dhe në këtë mënyrë, ne nuk arritëm do të në ato pika që synonim, të diskutonim plot çështje në detaje. Në fakt, shumë çështje dolën nga shinat e diskutimit. Folim për transparencën në Shqipëri, për trajtimin e gazetarëve, për pamundësinë e gazetarëve për të patur akses në informacion, si edhe për kapjen e medias së prej interesave të politikanëve, çka shkakton në vetë censurim dhe minon besimin tek media. Ne, si do thuash, ramë dakord që të mos bëhemi dakord për shumë gjëra. Pas takimit të kryeministri, ju kthye agjendës së tij në rutinë dhe ju kthyet në shtëpi. What left for us? Çfarë mbeti për ne? Për gazetarët që punojnë në këtë vend. How can we improve? Si mund të përmirësojmë ne situatën? I first think that a recognition of just how challenging the situation in Albania is the first thing that everyone needs. Besoj se gjëja e parë që të gjithë bëjmë dakord ishte se e pranojmë këtë situatë që ndodh në Shqipëri. Mundësia për të ndryshuar gjërat kërkon vullnet politik, kërkon edhe plot reforma demokratike. Çka është e para dhe e më rëndësishmja është ndryshimi i retorikës dhe i gjuhës që përdorin politikanët duke përfshirë edhe kryeministrin ndaj gazetarëve. Mundësia që duhet t'i jepet gazetarëve që të bëjnë pyetjet e duhura pa i diskredituar, pa bërë komente denigruese, kjo gjuhë duhet të ndryshojë. Dhe kryeministri nuk i thërret më gazetarët kazan, kosha plerash. Dhe këto janë disa çështje serioze. Nga ana tjetër, duhet të sigurohet edhe pavarësia e transmetuesit publik, vendosja e drejtuesve të cilët duhet të vendosen jo prej synimeve politike, por prej aftësive të tyre. Duhet ketë transparencë në financimin e medias në Shqipëri dhe në pronësinë e medias. Si dhe normalizimi i lejes që jepet gazetarëve për të patur akses në informacion, të jepet mundësia që të bëjnë pyetje dhe të marrin përgjigje dhe të mos përballen me diskriminimin vetëm në bazë të operatorit mediatik për të cilin punojnë. Dhe mbi të gjitha, policia të mos sulmojë fizikisht gazetarët dhe të mbahen përgjegjës personat që kryejnë këto veprime.
and for media pluralism as well, the kind of pluralism dhe pavarësia e medias duket se është në rrezik për shkak të atyre personave të cilët i kanë kapur operatorët mediatik dhe shfrytëzojnë jo për qëllimet në të mirë të publikut, por për të shërbyer interesave të tyre politike. Kjo është një çështje ndërlikuar që duhet adresuar. Ka plot elemente të cilat duhen trajtuar, por shpresojmë që të shohim reforma progresive dhe të sillen ndryshime. Ne kemi dërguar një letër ministrit me rekomandimet përcaktuara për të përmirësuar situatën. Do të zhvillojmë edhe një takim me zotin Fuga, atë autoritetit mediatik. A tani jam i sigur se do t'i jepni zgjidhje? Well, Jamie, thank you very much for ju faleminderit, Jamie, what you've done për çka keni bër. Substantial vital issue në këtë çështje thelbësore dhe jetësore për median e lirë dhe shtypin e lirë. Ju jemi mirënjohës për punën tuaj. Dashur shikues, ishte Jamie Weissman i Institutit Ndërkombëtar të Shtypit. Kam patur shumë kolegë të botës së gazetarisë, sidomos radiofonike apo dhe televizive, të cilët kanë zhvilluar intervista. Intervista është një kategori shumë interesante e komunikimit publik, e cila tani është kuptuar që është shumë komplekse, është gati-gati në një kuptim paqhynore sa vetë pyetja që është në qendër të konstruktit të saj, apo përgjigja kur ajo është e ciltër, çarmatosëse, autotallse, apo treguse në të gjithë dimensionin që i kërkohet. Një pjesë nga kolegët kanë botuar libra. Një pjesë nga ne, që kemi bërë gjithjetër intervista, kemi vendosur të mos publikojmë të shkruar intervistat. Po unë mendoj që Arta Marku ka bërë jashtëzakonisht mirë që i ka publikuar intervistat që ajo ka zhvilluar. Për një pjesë nga këto intervista, për ato pikat e takimit shumë interesante midis intervistusit dhe të intervistuarit, për ato momentet kur nuk dalin në transmetim, po aty ka ndodhur një ngjarje shumë interesante e shkëmbimit emocional, psikik, informacional, kulturor, midis njeriu që bën pyetjen dhe njeriu që e përgjigjen, pas pak minutash, një kolege, Arta Marku, do të vinë në studio për një ndërprerje të shkurtër publicitare. Yes. Francë, Australi është vendosur, kështu që janë i të flasin për letërsinë, për radion dhe për kulturën e të folurit.
Arta Marku ka mbërritur në studio. Art, përshëndetje. Përshëndetje, Adi. Jam shumë i kënaqur që ti vjen në studio. Jam shumë i kënaqur që më ftuar. Në një intervist. Kalojnë vitet, ndërkohë, edhe në mënyrë të natyrshme, për shembull, të vjen viti 1993. Kurimi takuar për herë të parë. Dhe kur ke filluar ti të punosh si gazetare Koha Jonë, pastaj Panorama, pastaj Shekulli, gjithmonë tek Kultura. Ajo që më ka bërë përshtypje dhe që ti e thua në këtë libër, shumë interesant ky libri, do ta them pastaj pse, po duke të pyetur do ta nxjerrim. Ti ke thënë që me këmbgulje dua të jem gazetare e kulturës. Në të kuptim me këmbgulje? Më kujtohet shumë kohë më parë, nuk po e them se kë kam intervistuar, po një kolege kam intervistuar, e cila ishte angazhuar te politika. Dhe pyes pse, pse bëre këtë zgjedhje? Më tha, e bëra këtë zgjedhje, tha, sepse mua më pëlqejnë gjërat e vështira. Edhe kultur, dhe politika është gjë e vështirë, nuk është ajo që e lehtë sa kultura. Në fakt, unë nuk kisha menduar kur këshu, pra unë nuk jam atashuar të kultura si diçka të letë, duke parë si diçka të letë, jo, si është duke parë si diçka që e kisha brënda meje, por ama, ka qenë gjithmonë një prirje dhe është konzeruar gjithmonë si një loj ngjitje në karierë, të shkallëve të karierës, kalimi i kja nga kultura, disa faqit e të reagjishë më afer, më në fillim të gazetës, kultura ishe në fund, ishe kultura dhe sporti në fund, të tjera ishin më përpara. Dhe nëse angazhohesh në politikë, nëse bëhesh gazetare politikës, atëherë ky ishte kulmi i karrierës. Unë nuk e kam menduar kështu. Dhe patjetër me këmbgulje. Gazetarët e kronikës apo të politikës kanë patur për vete automatikisht ka tingëlluar për ne, njerëzit e kulturës, pak na kanë përmendur raciste. Të përfytyrosh pastaj që nëpër tavolinë thoshin që e parë lere atë se është i botës së spektaklit, domethënë jo kultura, akoma më keq. Po në këtë rast ti e ke ndjerë këtë trajtim edhe kanë qenë vitet 90, fillimi viteve 90 në atë shpërthim lirie profesionale në një kuptim machiste apo ka patur vajza e re në atë kohë mjaftueshëm sens protagonizmi? Kur e mendoj nga një herë, them që se gjithmonë kam pasur mendimin që jo, nuk jam ndjerë inferiore, nuk më kanë bërë asë njëherë të ndjerë inferiore, asë burat dhe asë më të rriturit profesionalisht, asë ato të faqeve të para. Asë njëherë nuk e kam pasur të ndjesi. Mirë po, kur kam diskutuar sidomos me gra të gazetarisë apo të letërsisë, ata gjithmonë e thonin që shiko, edhe në mënyrë të padukshme, burat të bëjmë blokadë, burat të kryojnë probleme. Dhe kuria mendoja pas e thoja, po, disa problemet vogla të këtuk, ata i kanë disa pengesa, disa mosbesime, pra, her pas e re të këtuk e kam ndjerë mosbesimin e gjinis mashkullore. Por nuk më ka penguar, ka vazhduar. Shiko, si kanë qënë në ato vite raportet njerëzore, brënda redaksive shumë të zhurmshme Koha Jonë, apo ngudi gazetat e tjera, në situata politike, po kulturore, të zhurmshme, problematike, shpesher të paditur, kanë qënë? Kam ardhur një herë në radio, për një emision, në mos ga boj titulloj, heshtje jo, apo heshtje s'ka, heshtje jo. Ajo atmosfera që kam gjetur atje, kam qëndruar gjithë natën aty, me emisionin tuaj, për të bërë një shkrim të nesëm, ne kam gjithë rastësisht gazetën në dosjet e mia, se disa për tyre i kam ruajtur. Njëta atmosferë që ka qenë atje, me zhurmë, me energji, me shumë dëshirë për të punuar, ashtu ka qenë atje në për gazeta. Ka qenë një atmosferë e jashtëzakonshme. Mendoj se ka qenë më mirë, se sa që është tani, po ndoshta është ai brezi i madh në mosh tani, që se çka që duke se ka qenë dikur, domethënë, ndoshta është kështu. Mendon që të rinjve që vajzave të reja, siç takova unë tani vajzën e kronikës, e cila më informoi rreth ngjarjes së një vajze nga Kenia që ka patur një fat tragjik në Shqipëri dhe policia dhe prokuroria nuk e kanë treguar ngjarjen më njëherë. Ajo ishte e apasionuar në vetë vete, po thash, të mërshme, të punosh, të mërësh me kronikën e zezë, aktualisht. Po jo, mos ndoshta është kjo e gjithmonshme, apo tani koha është më e vështirë? Jo, unë mendoj se
bota është e rrumbullakët, gjithçka ripërsëritet, gjithçka ndodh nga fillimi. Gjithmonë ka pas kohë të vështira, gjëra të vështira, të mundimshme absolutisht. Po ja, përfituroj pak në 97-ën. A mendon se në 97-a ka qenë një periudhë më e mirë se sa ç'është tani? Jo, nuk ka mundësi të jetë. Po në the, pra gjithmonë ka pasur ulje ngritjet e veta, jeta njerëzore në përgjithësi. Kështu që i kemi harruar, do të thënë kur kujtoj nga një herë, kur dikush kërkon na kujtoj atë në 97-ën, e pas kam harruar, po në fakt, kur ndaloj, më kujtoj ato shenjat e kuqe në qillin e errët të natës, plumbat që linin gjurmë, kur na fluturojnë mbi kokë, ose kur uleshin poshtë dritareve, se kishin frikë, ka qenë një kohë të mërshme. Shtypi i shkruar ka një lloj, një lloj gavroshlëku, ka një, nuk duket të jetë të paktën aristokratik në sensin e produksionit, ndërsa radio apo televizioni, me gjithë vështirësit, rëmujrat, që organizimin, kaosin, po kur ti mbritën në radio për shumë, të duk që ti ke për një përsaktim shumë interesant të në libër, që studio ku ti je, ku është studio e të gjithëve ne, edhe ata që kanë qenë për para nesh, ato studiot janë me kompensatën me vrimë, me atë ngjyrën e lak, me tavolinën e madhe, me ato dyert e rënda, me dorezën... Si dyert burgu janë, në fakt. Exaktësisht, ashtu. Do më thënë, për ty, hyrja në radio, ishte në një kuptim... Jo, nuk ishte një shkallë më lartë. Jo, nuk ishte një shkallë më lartë. Jo, ishte, unë mendoj që... Varë se qëfar bënë, varë se qëfar detyre i vënë vetës, po mendoj se nëse do të përsaktonim disi këshu si më aristokratike, është gazetaria shkruar, ose fundi letrim të kultura, sepse kur ti shkruan, e mendon gjatë atë që do thuash, e mendon fjallën. Procesi është reflektiv. Po sigurisht, pra dhe ti ke nxjerrë një produkt të jashtëzakonshëm. Ndërsa, ne sot jemi në drejtë për së drejti, mundet që nuk gjejmë fjalët e duhura, fjalët e përkryera. Dhe natyrshëm më vjen të pyes, Arta, ka patur kolegë që i kanë marrë intervistat e radios dhe televizionit, i kanë bërë libra, ka pasur nga ne që asë që i shkonë në mundi që ta bëjnë këtë, duke i dhënë të drejtën intervistës të egzistoj aty ku është produar në radio, në televizion. Cila ka qenë arsye që ti i ke marrë këtu intervista dhe i ke vendosur këtu? Edhe unë dikur ka menduar që çka kuptimi ka, ti e shkruan, pra një tekst gazetarie është një tekst efemer, është sot për sot, nesër ndoshta nuk mund të lexohet. Mirë, po kjo nuk ndodhte në rastin e intervistave me shkrimtar, sepse ato thonë gjëra në pjesë më të madhe, thonë gjëra të përjetshme, ata janë koherent, ata nuk merren me lajmin, me aktualitetin, që sot është dhe nesër ndodh diçka tjetër që mund të jetë e ngjashme me atë që ka ndodhur sot, por është diçka tjetër. Pra nuk është gazetari e mirëfillt ajo që kanë bërë me këta shkrimtar, jo për meritën time, por për meritën e atyre shkrimtarëve që janë. Ajo që më ka bërë përshtypje është që ti i e futur në veten e parë dhe ke pasuruar intervistën që ka të ndodhur, duke të reguar atë pjesë që zakonisht nuk të regohet do të në radio apo në televizion, që është mardhënja njerëzore jashtë kamere. A nuk të duket kjo në vetë vete, më duket kësi kur ty të kanë dhënë lirin për të bërë një gjëtë të jashtë zakonshme. Pra, kjo është liria e munguar e televizionit. Si për mua më pëlqen shumë të shkruaj, po më pëlqen shumë dhe intervista që bërë në televizion, por nëse ka diçka që i mungon asaj interviste, është pikërisht pa mundësia që unë të shprehem, pa mundësia që unë të shpjegoj se kush është njeriu që kam përballë si pas meje, ose cili është libri që për cilin po flasim, si pas meje. Jo se më pengon kush, por unë kam ftuar atë shkrimtarë në studio që t'i japa ti kohën e për të folur për gjërat. Kështu që, bre librin. Qërë është, do të të bëjtë dy pyetje që kanë dhe s'kanë lidhje me njëra tjetërën. E para është, është në raport me intervistën. Intervista në vetë vete është një produkti jashtëzakonshëm. Ajo, ai bashkëbisedimi që intervistusi, pra njeriu që bën pyetjen dhe intervistuari që i jep përgjigjen, kanë një moment të tyre shumë të rëndësishëm, si ky që kemi ne tani, i cili është si pa kohë, është si pa vend, tamam, ti mund ta marrësh, ta vendosësh ku të duash, në një majmali, në një bregdeti e kështu me radhë. Po për ty, çfarë është intervista? Është një lloj dhunimi pozitiv, të them, është një ego, realizimi një egoje, është pak një lloj, mbase na akuzojnë neve një lloj narcizizmi,
me lehtësinë e madhe të pyetjes, ardha se ti ke për gjithmonë intervista. Ç'është për ty? Nuk e kisha menduar ndonjëherë këndvështrimin e intervistës si dhunë. Po ti që është kështu në fakt, është dhunë. Sepse ti e detyron atë, ai vjen me kënaqësi të madhe, unë kam ardhur me kënaqësi të madhe për të dhënë një intervistë ty, për të bashkëbiseduar me ty. Por ti do më dhunosh, ti po më dhunon mua me pyetjet, sepse ndoshta unë nuk dua ti përgjigjem pikërisht këtyre pyetjeve, ndoshta unë gjetiu e kam mendjen në këto momente. Kështu që ti më detyron të thuash ndalo këtu dhe tani do flasim për këtë gjë që e vendos ti. Dhe kjo është dhuna që ushtron ti tek unë, por është edhe një dhunë për mua si person që intervistoj ose për ty që si person që interviston, sepse është ai detyrimi që në orën kaq dhe në ditën kaq është dita e intervistës dhe ti nuk duhet të bësh, nuk mund të bësh dot asnjë gjë tjetër. Kështu që po, është kjo pjesa e dhunës është lidhet shumë me intervistën. Ka edhe një lloj element narcisizmi. Ndoshta ti e ke më të theksuar se sa unë. Këtë përshtypje kam në mënyrë se si i bën intervistat. Pra, ne kur bëjmë një intervistë, sigurisht që duam që të dim diçka, të një përgjigje prej atit tjetrit përballë, po duam. Unë kam më të theksuar. Po e kem më të theksuar. Jemi drejt për së drejti, nuk e heq dot. Absolutisht. Pra ne duam, duke bërë një, nëpërmjet një pyetje, ne duam të tregojmë që diçka dijmë edhe ne. Ëh, ndoshta nganjëherë është edhe pavetdijshme, është e fshehtë, po shfaqet kështu është. Për shembull, qëndrojmë pak këtu, se është interesante, mund të kesh të drejtë. Ne vëna thonë shpesh që pse i bëni pyetjet e gjata, dhe unë e kam komunikuar këtë, e kam folur këtë me Christian Amanpour, gazetare, shefe ndërkombëtare e CNN-it, ku ka punuar e i bën pyetjet e gjata. Kur e kam takuar, i kam thënë, pse i bën pyetjet e gjata? Nga dhe ajo dhe inspekim shumë interesant, të cilën nuk e ta them tani, po duhet të pyes ty. Ka një lloj pse i bën pyetjet e gjata ti? Unë gjithmonë e bëj pyetjet e gjata. Unë përpiqem t'i alternoj, të gjata më të shkurtrat, por nganjëherë kur i bën të gjata, pse i bën të gjata? Pse bëhet pyetja e gjatë? Nuk ka rëndësi për ty, duhet ta dëgjoj publiku, duhet ata që janë të interesuar për të kuptuar këta njerëzit, pse i bëjnë pyetjet e gjata? Sepse duhet ta fusësh atë të gjën, çka të gjën në atmosferë, duhet ta kontekstualizosh edhe. Patjetër, duhet ta shpjegosh një herë më përpara se pse po e bën këtë pyetje. Mendoj unë, kjo është përgjigjja drejt për drejtë, por nuk e dashë të tjera varet. Programi yt Palincest është një program shumë i mirë, flitet për letërsinë me njerëz të ndryshëm, a vitja që i bëhet problemeve, problematikave të letërsisë, zhvillimet interesante emrave të përveçëm, i bën shumë mirë radios. Që flitet në atë tonalitetin e kujdesshëm të ulët, jo bërtitës. Ndërsa në televizion, pra ti e në Radio Tirana, në televizion është Elsa Demos, gjithashtu gazetare kulturës. Ju të dyja, çfarë raporti profesional keni patur? E keni planuar ju që merreni me këtë punë, që jeni dy zonja të gazetarisë së mirëfillt të kulturës? Keni patur një raport, si me thënë, bashkëpunimi interesant, e keni vlerësuar njëra tjetërën? Për vlerësim, besoj se po, kam përshtypjen që duhet diçka e ndërsjellë. Jo, bashkëpunim jo, sepse ndoshta shpesh nuk na përputhen dhe këndvështrimet mbi gjërat caktuara. Këtë e kam kuptuar nga produkti, nga emisioni, dhe jo nga bashkëbisedime të caktuara me Elsën. Sa interesante. A përse duhet të kishit të ke fundit të një? Duhet të ketë. Të ngjashëm ose të njëjtë, ose pse nuk duhet të ketë. Okej, okay, përpara se të flas për njerëzit që ke intervistuar në botën e letërsisë, sepse qasja është shumë interesante, është një nga ato momentet kur njeriu në studio duhet ta bëj pyetjen ashtu siç do ai dhe atë pyetje që ai mendon. Duat të shohim bashkë në ekran dhe ti duat më thuash çfarë ka ndryshuar ky njeri tek ty? Kjo është dhuna. Kjo është dhuna. Po pse duhet mendosh që ka ndryshuar? Pse mendon që më ka ndryshuar? Nuk e mendoj që të ka ndryshuar. Më ka ndryshuar në fakt. Nuk e mendoj. Kam vetëm kureshtje, dua të di. Do të thënë ti je Arta Marku, ky është Gëzim Qendro. Ju keni qenë të martuar sepse ai nuk është më, ju keni një vajzë të mirë dhe të bukur. Ky njeri është një artist, është një njeri shumë interesant. I cili
mund të ketë ndryshuar, mund mos ketë ndryshuar, për gazetari në këtë rast nuk e di, po unë jam i detyruar të ta bëj pyetje sepse unë dua të njoh atë nëpërmjet teje ose të njoh ty tani nëpërmjet ti. Ai më ka ndryshuar. Ai më ka bërë të kuptoj që po është një pyetje shumë e vështirë, atë që ta dish është një pyetje zakonisht e vështirë dhe kam frikë se sa do të përpiqem, jo tani, po dhe po ta mendoj gjatë, do t'jete pa mundur për ta shpjeguar se çfarë më ka ndryshuar. Por më ka bërë të kuptoj gjithsesi seriozitetin në punë, përkushtimin në punë, jo se nuk i kam pasur, i kam pasur, por i kam parë ndryshe. Më ka bërë të kuptoj se çfarë është pasioni dhe sa e rëndësishme është që ti ndjekësh pasionet e tua. Ndanit gjëra me njëri tjetrin? Absolutisht çdo gjë. Kanë qenë të bukura vitet me të? Të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme. Po nuk dua të bëhem patetike tani, por e vërteta është që më mungon shumë ishte mentori im, ishte mbështetja ime, ishte gjithçka, domethënë. Dhe unë nuk e di se si ja bëj tani, po besoj se kam dhe unë forcën time, domethënë, kështu që. Okej, regjia, faleminderit. Si janë, sa i fuqishëm është televizioni, duket sikur një njerëz është i pranishëm në studio, me këndvështrimin, me qasjen, me këndin që për një moment saktuar qëndro ka qenë një program televiziv, ma do më ndi aty, kam pasur shumë simpati për të nga larg. Dhe kam... është ky vend ca njerëz të kulturës nuk diti ti vlerësonte në përgjithësi, nuk pati kohë, nuk pati nge, nuk pati nerva që ti respektonte njerëzit e vetë të kulturës. Ndoshta në gjithë botën dhe në të gjitha kohrat, njerëzit e kulturës janë më në hije se sa njerëzit e politikës, të themi, ose të sportit, ose të spektaklit. Në një nga intervistat e tua më të rëndësishme, më të plota në botën e letërsisë, të cilës i ke kushtuar gjithë pasionin, natyrisht edhe studimin, pastaj edhe ekspertizën, ka qenë shkrimtari Besnik Mustafaj, një shkrimtar shumë interesant shqiptar, duhet thënë, dhe një mik i mirë, bur me sharm, natyrisht, unë kam gjithë simpatinë e plotë për të. Po, më ka për shumë përshtypje një moment në pjesën e parë, o në fillim të intervistës, kur e ke pyetur që libri kujt i takon, ose çfarë mendon shkrimtari kur shkruam librin, ai tha unë nuk mendoj publikun kur shkruaj librin. Dhe ti the, në atë moment unë u çuditë, por pastaj gradualisht kuptove mekanizmin. Si mbrihet të futet në ca zona shumë private të shkrimtarit në raport me procesin e shkrimit të librit, të cilin ai nuk ka ndoshta ndërmend kur ta tregojë në publik. E kupton, ne i bëjmë atij pyetje drilling të tipit po mirat sekond si qeshnin njerëzit, qeshte kadareja që i bënin një të pyetje pse e ndave Besnikun nga zana. E ndava, Besnikun nga zana. Së në kja me, së është ndarja e parë që u bënë në këtë botë. Për dhe si ka qënë ky proces i në thonjza zhbirilimit të dhunës pozitive për të marrë të vërtetën? Adi, unë, intervjusat, pra asë njëri nga këta personajët e libritim, që po i quaj personajë, nuk i kam intervjistuar njëherë të vetme. Të gjithë janë të intervjistuar më shumë se sa njëherë. Që të thotë që kam qëndruar gjatë me ta, sepse kam qëndruar në studio, po kam qëndruar edhe në takimet të tjera. Me Besnikun veçanërisht, sepse kemi bërë një libër të tërë, letrat e mia kredenciale, që është intervistë, me pyetje përgjigje. Më vjen në mendje një libër, nuk është një libër shumë i rëndësishëm, por është një libër interesant, që unë e kam përthyer, Julia Navarro, aty historia është historia e një gazetari që vjet në kërkim të jetës së gjyshes vetë, e cila i ka humbur kontaktet me familjen. Dhe ai duhet të takonte me këtë rast persona të ndryshëm në kohë dhe në vende të ndryshme. Dhe thot në një moment që njerëzit nuk kanë nevojë që të bësh pyetje. Lëri të flasin, ata kanë qejf të flasin. Po kështu janë dhe shkrimtarët, një imagjinoj njerëz që do të shkruaj dhe do të tregoj shumë gjëra se ai shkruan romanet, sado që i vë emra personazheve, ai tregon gjëra të vetat.
Thell, thell janë i ka përjetuar vet. Edhe pse romanet nuk janë, nuk jam duke thënë që romanet janë autobiografike. Pra është duke treguar gjërat e veta, gjithsesi mendimet e veta, ndjesitë e veta. Pra kur shkruan në një libër, pse jo në një intervistë, sigurisht që nuk e bën herën e parë, duhet të rish pak gjatë me të ndoshta ose duhet gjesh mënyra se nganjëherë nuk ka nevojë fare ta pyesësh, ai e thot. Kështu që kështu edhe me këta shkrimtarë, domethënë ndoshta i kam ditur më parë përgjigje, thjesht më duhet të bëja pyetjen dhe tashmë ata nuk ishin gati të mbanin. Duhet ta ripërsërisnin përgjigjen. Për shkak se ti je gazetare e kulturës, gazetare që merresh me, sidomos natyrisht me intervistimin e njerëzve të botës së letrave, duhet të bëj një pyetje që nuk e di pse nuk e kam bërë kohët e fundit, po këndin e zbulova sot gjatë ditës kur mendoja intervistën që do të bënim. Dhe ka thënë, në mos gaboj, Orhan Pamuku që ose të pak të nështë shprehur, ose e kalon të kuptohet që shkrimtari, në qofë se angazhohet me një mision per se, a i nuk bën produkte të mira, nuk bën letërsi të mira. Shiko, shqiptarët janë treguar të ashpër me Koliqin. Për mua, jo domosdoshmërisht duke ditur shumë, pra si përfaqësisht. Shqiptarët janë të ndarë në dysh për fishtën. Shqiptarët kanë më shumë respekt për Arshipipën si shkrimtar në diskutimet eksparte, sepse ai ka qenë antikomunist dhe shfut në burg, por nuk e pranojnë gjenin absolute si produksion libri, letërsie të Kadares për shkak të marrëdhënies momentet caktuara të dyshimt ose të debatushme me sistemin. Si ta paqtojmë neve në lexuesin e madh, si ta bëjmë të mundur që një shkrimtari duhet i diskutosh një libër? Nuk duhet, nuk bëhet e mundur, është e pamundur. Tani duhet të kaloj shumë kohë. Tani mua nuk po më vjen emri i një shkrimtari nobelisti i vitit 1920. Ai e fitoi Nobelin përpara luftës së botërore. Gjatë luftës së botërore ndoshta më kujtohet edhe emrin duke duhet treguar. Gjatë luftës së botërore ai u bë hitlerian, ai mbështeti Hitlerin, ai e takoi Hitlerin. Jo Günter Grass. Jo. Günter Grass ka qenë fare shkarazi pak në një moment dhe është tërhequr. Edhe i rinë. Ndërsa ky për cilin po flas tani ka qenë mbështetës me bindje të forta, i biri u bë oficer SS nazist. Mbas luftës përfundoi në gjyq dhe ai nuk pranoi, nuk u tërhoq, nuk kërkoi falje etj etj. Çfarë ndodhi? Në vendin e tij po dhe në të gjithë Evropën, nuk e pranuan më si shkrimtar, e braktisën si shkrimtar, ishte nobelist, ishte jashtëzakonshëm si shkrimtar. Diku nga pra indikoi atij një projekt diçka që jeta, pra angazhimi i tij jashtë letrar, absolutisht, sepse vepra e tij letrare ishin një krejtësisht tjetër. Pra ai me veprën e tij letrare nuk jepte asnjë lloj si thosh shqetësimi. Absolutisht ndikim ose politikisht, absolutisht ideologjikisht asnjë gjë. Filloi dhe u rikthye në vëmendje ky shkrimtar. Vitet e fundit, dhe me 10 vjeçarin e fundit, pra, u desh të kalon të gjithë kjo periudhë, që gjakrat të qetësoheshin, dhe ai të rikthej në vëmendje, dhe tani të mendojmë që shiko, te ky shkrimtar ne pranojmë veprën, jeta e tij është diçka e shkëputur. Ndoshta është pak e vështirë të pranohen Kadaren, ai jeton ende, do me thënë, dhe ka njërës të pak nashur. Me shkrimtarë të tjerë, të viteve të kohës të luftës, ende ka njërës, ka pasarës të drejtë për drejtë, kam pak njësit e tyre të ke fundit nëse ke qënë fashist. Nuk mund të jetë, nuk mund të shpërfillet kjo gjë, pra nuk mund të harrohet kjo gjë. Unë personalisht e kam shumë të lehtë të lexoj Koliqin, veprën e tij dhe të mahnitem me vepra e tij. Më pëlqen njerëz zakonisht. Pastaj jeta e tij politike që ka bërë është diskutim tjetër. Unë di ti ndaj, unë mundem ti ndaj, unë jam në gjendje ti ndaj. Por nëse të tjerët nuk i ndajnë, ndoshta jam pak të justifikuar deri në një moment caktuar. Brizat që do vinë do t'i vendosin gjërat në vend. Ka sot shkrimtar të shumë të mirë, të dimensioneve vërtet të respektueshme. Në Mosgaboj, në 48 orëve të fundit, Mira Meksi, ndoshta, mbase nuk e kam gabim, ka bërë një lloj deklarate emfatike për, si më thonë, jashtëzakonisht e çuditur pozitivisht nga libri Rrethimi i Keldemit.
Po, ne kemi shkrimtar të mirë. Unë do preferoja që të mos përmendja emra. Për të vetmën arsye se kam frikë se të harroj dikë. Natyrisht. Dhe mund të më ndërshkaftoj pak kësi. Por letërsi të mirë, bashkohore. Letërsi të mirë ka. Kemi, absolutisht po. Unë kam takuar para pak kohësh një koleg i cili tha, e kam porosi nga babai, tha. Nuk do të lexoj letërsi shqipe, nuk kam më shumë kohë për të humbur sa të lexoj letërsi shqipe, ndërkohë që ka libra kaq shumë të mirë të huaj, sigurisht që ka libra të mirë të huaj, të jashtëzakonshëm, kryevepra të gjitha kohërave të përjetshme dhe janë të pakrahasueshme edhe me letërsin shqipe që bëhet sot, pra shumë më të mirë. Por kjo nuk do të thotë që letërsin shqipe mos e lexosh. Letërsia shqipe është një letërsi dinjitoze. Shkruhet jashtëzakonisht mirë në shqip sot. Dhe rrethimi, me që ishim tek rrethimi, është një vepër që ia vlen. Ashtu sikur se është për shembull bieta gjenerali të Mimoza Hysës, po më duket se do vazhdoj të hyke emrat, kështu që po e ndërpres këtu. Okej. Duhet të pyes për tre njerëz që janë pjesë e këtij libri, kur ti e ke shoqëruar intervistën per se, atë që është zhvilluar në një teatr relativisht tjetër, e ke shoqëruar me grimca, reagime personale, gati-gati oshpreje frazeologjike të shkurtra ose edhe një rreshtëshe, të cilat për mua kanë qenë bashkë me vetëpërmbajtjen që e konsideroj një arritje shumë të madhe në produksion, më duket elegante dhe konservative dhe e bukur vetëpërmbajtja. Thuhet për Robert Redford, për shembull, kur e gjykojnë, thuhet Robert Redford ose fuqia e vetëpërmbajtjes. Më duket shumë interesante kjo. Duhet të pyes për tre njerëz për mënyrën se si je avitur këtyre. Fjala vjen. Ti ke bërë para 17 vjetësh nga momenti i dytë kur ke menduar ta riflasësh me Ervina Hatibin, ke bërë një intervistë dhe pastaj ke dashur të flasësh prap, po ndërkohë të gjithë e dinë, Ervin Hatibi është një poet i shkëlqyer dhe njëkohësisht ka bërë shumë përshtypje në Shqipëri në ato vite, sepse pati një lloj afrimi me besimin musliman, u largua nga Shqipëria dhe jeton, nuk e di, në një vend tjetër. Duke u marr. Duke u marr. Perfekt. Absolutisht. Se nuk më intereson. S'ka mas një problem. Jo, desha me thënë këtë që kur shkove për ta kur e ke intervistuar? Intervistën e parë me Hatibin e kam bërë në studio. Intervistën e dytë e kam bërë me email. Pyetja ime është kjo. Në vetvete si intervistuese, të kanë ndikuar direkt apo indirekt fakti që ky poet i shkëlqyer kishte një lidhje të veçantë me fe? Jo, madje më duket shumë interesante. Më duket një detaj që e bën të përveçshëm dhe ai ka konvërtime shumë interesante për këtë, por më tepër nuk është imponus, ai nuk është fare imponus. Ai të lejon të mendosh ndryshe, edhe për fen, edhe për besimin. Ka një lloj butësie çarmatosës se në debat. Pra je pra me Hatibin je i lirë në diskutim. Më kujtove, do të duhet ta intervistoj Hatibin sepse nga pikpamja e kryeshmërisë e kam vlerësuar dhe kam xhan. Më ka pëlqyer ta lexoj. Shumë pak poezi mbaj mend. Jam një mbajtës mend i keq i poezisë dhe ku duke folur këtu. Tani po të dekonspiroj dhe unë, së fundmi dhe unë mbaj mend shumë pak. Dikur kur isha më e re mbaja mend më shumë, po ndoshta ka lidhje diçka me moshën. Diana Culli. Të ka qëndruar tek ty, qëndron ke unë pa dyshim, të ka qëndruar tek ty jo vetëm dreri i trotuareve, por edhe krijimet e saj të më pasme, edhe ajo që ajo përfaqëson sot si një shkrimtare e mirë vendosur. Diku ka qenë kërcënim për ty në procesin tënd analitik, ngjarja e famshme e recenzimit që ajo i bëri? Sapo e thash që unë i ndaj gjërat, pra unë di, unë mundem që të lexoj një libër, duke mos e pasur parasysh se çka bër në jetën e vet autori. Por Diana është ka dy libra shumë interesantë. Për mua libri që pati betuar në vitet 80 Deri trotuareve ka qenë një revolucion. Për moshën time un kam qenë diku rreth 18 vjeç ndoshta në atë periudhë që është botuar ai libër, ka qenë një libër që nuk mund ta imagjinoja se si mund të lexoj pra të vërtetat e thëna, të vërtetat e brezit ton, të thëna në një libër. Ishte e gjë që nuk ndodhte në atë kohë. Parë nga koha e sot, mendoshta ai libër nuk ka vlerë, po qëndruar, nuk ka të vlerë që kishte atëherë, po qëndruar, duke qëndruar në atë kohë, ai kishte një vlerë të jashtëzakonshme. Pastaj Diana është një shkrimtare e mirë në këndvështrimin tim dhe mua më intereson letërsia e saj, vazhdimisht dhe vetëm letërsia. Në të gjithë rastet, të gjithë autorët. Tani duhet të bëj një pyetje për një
personazh për një shkrimtare, të cilën natyrisht e ka ndashur në Shqipëri edhe për atë që ka përfaqësuar si grua, si bashkëshorte, është një personazh me shumë charm, që është Elena Kadare, të cilën pa dyshim e duam fort. Libri i saj bëri shumë buj. Mua më ka bërë përshtypje diçka në këtë rast. Pa dyshim, çdo njeri me edhe me dashamirësi të madhe ndaj shkrimit, ndaj publikimit të saj, mund ta mendonte në një moment duke njohur Ismail Kadaren, gjeninë e tij, faktin që është nga pamja artistike një nopran, letrar, bashkëshort, i kudo gjendur, etj., mund të ndërhynte në çfarëdo lloj forme në procesin krijues. Pyetja ime është, pse ti atë që ishte shumë e qartë ose shumë e diskutuar në publik, nuk e shmangë dhe a bërë pyetjen asaj. Edhe a je i kënaqur ti me përgjigjen që ajo dha? Po mendoja që në fakt, se intervista është goxha e vjetër, është në kohën kur Luri doli atëherë. Edhe më ndonë nga njerë dhe shkrimtarët më thonë që nuk e mbaj mendje si e kam thënë këtë në libër, sepse ka kaluar shumë kohë, dhe në një farë mënyrë edhe unë nuk e mbaj mendje shumë detajat në intervista. Por gjithsesi, kam atë ndjesinë që do kisha dashur shumë më tepër nga Elena në përgjithë e saj, por është një intervistë e zhvilluar me email. Ajo nuk pranoi të takojë me mua, sepse sapo ishte botuar libri atëre, dhe me siguri që e kujton zhurmën e madhe, bujën e madhe që u bë, abuzimet që u bën me subjektin, dhe ajo ishte vërtet shumë e shqetësuar. Për mua ishte e mjaftueshme që ajo pranoi ta jepte intervistën, sa unë do largohem nga Tirana, tha, do të marr pyetjet e tua me vete dhe do të përgjigjem me qetësi. Tashi unë nuk mundesha që ti thoja që te kjo përgjigje dua edhe një shtesë akoma më shumë, dua të hysh pak më detaje, më në hollësi. Po të kishte qenë një bisedë e drejtë për së drejti, atëherë ndoshta mundet ta kisha ngacmuar më shumë, edhe nuk e di në do ja kisha dalë të nxjerrja diçka më shumë, por kur janë me shkrim intervistat janë të mbyllura. Nga koha si gazetare e kulturës, me artikuj të mirëfillt, të kritikës, natyrisht ke shkuar për radio, ke shkuar për televizion, ke shkuar për shfaqje, për artist, për shkrimtar, gjatë gjithë kohës, në radio, në palinses, bën intervista, në televizion, ke biblioteka, gjithashtu, intervista është edhe autopasuruse, kam një përshtypje. Absolutisht. Ti, kur mendon sot, që po bën dhe radio dhe televizion, në momentet kur ka një diskutim popullor të ka i grupim i publiku që unë e quaj publiku i informuar, që ka respekt për veten, që e zgjedh gazetarin, që e zgjedh programin, që të shiron që të qej përgjigjet e pyetjeve që bën, ose bëhen, ose televizioni sot më akuzohet për ullje të qëllimshëm të nivelit. Për një lloj shkuarje mbrapa kërkesës që bën. Si të qëllimshme? A pse mendohet që është e qëndrimshme? Pse mendon ti që është e qëllimshme? Jo, unë nuk mendoj, unë them që diskutimet që bëhet sot, gjykohet që televizioni i sotëm nuk tërheq publikun në cilësi, në edukim. Po shkon ajo, aty ku ai shkon, pra ka një kritik që i bëhet televizionit të sotëm për qasje, për nivel, edhe për një lloj mungese vetë pastrimi ose vetë shëndetësimi. E ndanë ti këtë shqetësi? Po, është kjo, është kështu, është e vërtet. Por, a ka faji televizione për këtë gjë? Se çfarë mund të pretendosh, televizioni do të mbijetoj. Si më thonë, ka faj televizioni, apo ka faj njerëzit që mblaqisin grashtin që televizioni i jep? Gjithmonë, ne prirja jonë është të gjykojmë ata që janë lartë, edhe televizionin duke parë diçka që situash i ka në dorë njerëzit. Unë mendoj që pati shojmë pak problemet poshtë, kush janë njerëzit? Kush janë njerëzit? Çfarë edukate kanë? Çfarë kulture kanë? Jepi një hidhja, është ajo shprehje e famshme, mos ja hidh margaritare derrave. Hidhja margaritare derrave. Çfarë do ndodh me to? Prandaj turmat ndoshta e prova pak, ndoshta u tregova pak as pak diplomate, por e vërteta është që ne njerëzit, ne shoqëria, shpesh jemi fajtorë për shumë gjëra. Po kthehesha një ditë në Tiranë, ditë fundjave, ndoshta ishte diel në mëngjes, dhe shikoja rrugicën time, shoh gjithmonë dy pastrus, një burr dhe një grua, çdo mëngjes pastrojnë rrugicën.
Me sa duket, diela nuk është e njëta gjë, nuk ndodh, e njëta gjë nuk pastrohet rrugica. Rusia është shumë pjesë. Dhe nuk arrija ta kuptoja, se ato mbeturina aty për tokë, kush i ka hedhur? Kalimtarët i kanë hedhur. Pse i hedh mbeturinat në rrugë dhe nuk i hedh në kosh, kur kosh është pak më tutje? Pse nuk e bën këtë gjë? Pra, është thjesht njeriu që jeton, kalimtari, banori, ata janë. Ata janë fajtorët kryesorë sepse Tirana është episët. Pastaj shkojmë tek bashkia, sigurisht që ndoshta nuk e pastron ose ku ta diun se çfarë. Po banori që jeton aty pse nuk e pastron? Shtëpinë e vet e pastron? E pastron. Pse nuk e pastron? E pastron. Ti hedh mbeturinat. Pse dilën shkuan që lymin në shkallë? Ja ku bie edhe libri im në studio, është dyta janë dy intervista të ndryshme. Kam pyetjen e fundit për ty, por për këtë art dua të të kujtoj një shkrimtare shumë të famshme, italo-amerikane në fund, kam përshtypje që vdiq në Manhattan ndoshta, ishte nga Firenze, Oriana Fallaci. I ka bërë përshtypje botës sepse ishte direkte, e drejtë për drejt, luftarake, shumë me opinione shumë të forta pro dhe kundër, të cilat i mbronte ashpër edhe pa asnjë ekuivok dhe pa u fshehur. Por në një kuptim, gradualisht me kalimin e kohës, u bë dhe pak e hidhur Fallaci. Gazetarët tani më në moshën që ti ke, damave nuk ju përmendet mosha, se është mungesë edukate, as kam dërmën ta bëj, por në këtë moment të mirë të jetës tënde nga pikpamja profesionale. Sepse ti ke një program shumë solid radiofonik, ke një program shumë të mirë televiziv, dhe ndërkohë ke publikuar dhe e sugjeroj fort këtë libër, sepse ka një këndvështrim si me kamera. Do më thënë, intervistuzi dhe i intervistuari gjykohen nga 360 gradë, duke u thënë gjëra të vogla dhe shumë interesante, momentale, për shumë të vlefshme për atë që ka ndodhur dhe që duket sikur është në një situatë, si më thënë, shumë të mirë organizuar, pa ato elementet e pa parashikueshmërisë. Po, në këtë kohë, ndihesh Arda, në çfarë kohë je ti? Si më thënë, si është kjo kohë për ty? Në fakt, unë përmendoja një pyetje tjetër edhe po filloja të mendoj për çështjen. Ti mund ta bësh atë pyetje se tek fundi ti je njëri që po pyetje, bëje. Unë isha nga Oriana Fallaci dhe po mendoja, sepse është një temë që më intereson, në fakt, më pëlqen do ta them dhe në çfarë kohë jam. Kam lexuar para ca kohësh një libër dhe kam bërë një intervistë për të, Antonio Tabucchi, Dëshmon Pereira. Ai flet për rolin e intelektualit në shoqëri. Dhe ky Pereira që ishte një gazetar në fakt, nuk e dinte në kohën e luftës dytë botërore, pak para luftës dytë botërore, nuk e dinte se çfarë pozicioni duhet të mbante, nga duhet të rreshtohej dhe thoshte nuk e bëj dot, thoshte të rinë ndërkaq që kishin gjetur pjesa më e madhe ishin komunistë atkoh. E kishin gjetur sepse të rinë kollaj e gjejmë, të rinë të bëjnë gjithmonë revolucionet. Sa ky ishte në një moshë caktuar dhe nuk dinte se çfarë drejtimi duhet të merrte dhe në dialog me një tjetër intelektual thotë nuk e bëj, nuk di çfarë duhet të bëj, thosh, sepse kam frikë se nesër historia do të më gjykojë. Pra, se gjithmonë se çfarë ndodh dhe cila është rruga e drejtë sot, ne do ta kuptojmë nesër, nuk e kuptojmë dot më njëherë. Atëherë ky si intelektual nuk e merrte dot përsipër. Ndoshta mbështetur mbi këtë libër, mbi këtë subjekt ose jo, Umberto Eco bëri një artikull për rolin e intelektualit dhe tha, intelektuali tha, në momentin që në shtëpinë e tij bie zjarr, ai duhet, detyra e tij e vetme, është të lajmëroj zjarr fiksin dhe të rri dhe të pres. Pra, intelektuali nuk vepron dot tani dhe këtu. Intelektuali nuk është njeri i veprimit, është njeri i mendimit. Sigurisht Tabucchi e kundërshton dhe i thotë që nëse në shpinë time bie zjarr, thotë, unë duhet, do e mos të lajmëroj zjarr fiksin, sepse nuk mund ta fik dot zjarrin, sepse nuk jam njeri i veprimet, edhe ndoshta do pres, ama unë do përpiqem të kërkoj shkaqjet e zjarrit. Ti si do kishe veprimet? Por jo, si do kishe veprimet në këto dy platforma? Po kam frikse dhe unë, po kam frikse dhe unë, nuk jam në gjendje ta fik zjarrin, unë nuk jam njeri i veprimet, as unë mua më duhet të mendohem përpara. Unë edhe për të dhënë një intervistë të drejtë për së drejtë, nëse siç është kjo e sotme, unë do kisha dashur pyetjet që ti nuk më dërgove, kështu që do doja të mendohesha më parë, por unë nuk jam intelektuale, gjithsesi, por le ta quajmë për të bëjmë një marrëveshje të fjalës, domethënë. Tjetër gjë është njeriu i veprimit, tjetër gjë është njeriu i mendimit. Duhet të jenë dy njerëz bashkë, pra nuk mund të ketë njëri të dyja, duhet të jenë dy njerëz bashkë. Tani ku jam unë, në çfarë
pike, në çfarë kohe. Mendoj se është një kohë profesionalisht, mendoj se është një kohë e mirë, sepse mbi të gjitha, po e ndjej se sa mirë është të bësh gjën që dëshiron të bësh. Gjithmonë kam bërë gjën që kam dashur të bëj, por nuk kam qenë në gjendje për ta kuptuar se sa mirë është ta bësh këtë gjë. Tani lodhem shumë, punoj shumë, jashtëzakonisht shumë punoj, por nuk më shqetëson kjo mbi ngarkesë, për sa kohë është kënaqësi puna që bëj. Faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit ti. Të dashur televizionist, nëse bie një zjarr në shtëpinë time, unë nuk do pres. Do ta filloj ta shuaj vet. Ju mund mendoni çfarë të doni. Ne do takohemi përsëri javën që vjen, deri atëherë paqë një javë të mbarë.